Armata e Republikës së Maqedonisë është e përgatitur për të hyrë në NATO, theksoi zëdhënësi i shtapit të përgjithshëm të armës Toni Janevski. Sipas tij, ushtria e Maqedonisë ka kaluar shumë prova me sukses dhe e ka dëshmuar veten se është e përgatitur sikurse edhe vendet tjera anëtare të NATO-s. Sredna të peshajiske batalionske borbena grupa e edna golema edinica. Batalioni i mesëm i këmbësorisë është njësia më e madhe në armatën e Republikës së Maqedonisë, e cila një herë ka kaluar certifikimin sipas standardeve të NATO-s, ashtu siç i kanë kaluar edhe njësitë e tjera më të vogla në përbërje të armës. Trajnimi i njësive tona është në nivel të pranuar edhe nga Alianca e NATO-s. Edhe profesori universitar Blagoja Markovski thotë se ushtria e Maqedonisë është e përgatitur mirë, dhe sipas tij, ajo ka përfaqësuar denjësisht vendin tonë në përmisione. Armata e Republikës së Maqedonisë gjatë periudhës së kaluar dhe tani vazhdimisht është duke dëshmuar se mund t'ia del në krye dhe me sistemet mbrojtëse bashkëkohore. Megjithatë, ai thotë se Maqedonia nuk është e gatshme për të bërë pjesë e aleancës, sepse ende ka shumë punë. Republika e Maqedonisë tani për tani mund të thuhet se ende nuk është e gatshme që të jetë pjesë e aleancës, edhe pse në vitin 2008 i ka përmbushur të gjitha kushtet. Kur them kështu, fjalën e kam para se gjithasht në ngecjen e Maqedonisë sa u takon proceseve demokratike që u cenuan me qeverisjen e pushtetit të kaluar. Ndryshe sot në Shkup, në kuadër të aktiviteteve për shënimin e 25 vjetorit të formimit të armatës, komanda e këmbësorisë së batalionit luftarak demonstruan se si reagojnë dhe si përcjellin urdhrat. Kjo njësi, që është njësia më e madhe ushtarake në Maqedoni, tashmë ka pasur nota pozitive për plotësimin e standardeve të NATO-s.